koha më nal edhe me pas kujdes një gjatë jashtë zakonshme. Sa herë që gjykojmë me dashaketësi, i bim në dashnisë edhe e gjykojmë dashninë. Sa herë që veprojmë me kritik, por në mënyrën djallëzore dhe për me ul figurën e tjetrit e tjetrës, një aq herë e pështyjmë në fytyrë dashninë e nuk e lajmë me ken e lirë edhe me patë mire në thellësi. Banë qatë dush. Kur gjykosh, nalo në këndë vështrimin e dashnisë. Kur të kritikosh, bane për të mirën e dikuj. E kur të nërhysh me mësu dikën, nërhyj për mja dasht mirën. Vetëm këto të lejohet me va. Vetëm kur dush e kur nisesh prej dashnisë, ke drejt me va. Me dasht, dënë me thonë, me dasht mirën, edhe për te vetë vetës, si për vetën, edhe ma shumë, se kështu e donë Zotin.